Dhe nga loja e të paftuarit ne jemi gati tani që të bëjmë rekrutimin e një tjetër loje, apo jo Blendi? Jo, nada. No, ma ke diçi. Po si mi gati për atë? Do bëjmë do marrim telefon të paftuarin, do marrim vesh të paftuarit, po tani do marrim. Ata që kanë dërguar, kanë dërguar tani, kështu që e kanë gjetur direkte, patjetër, disa kanë gjetur, disa nuk e kanë gjetur, disa e kanë futur kot me të drejtën, se 1-4 është ajo, mund të jesh edhe i sakt. Po me që ishim tek metalet, edhe përmendëm këtu argjendin, arin, mërkurin dhe bakrin, po shikoja që zoti Meta ka qenë në palestër gjatë fundjavës. Shkeni më? Si lidhen gjërat? Tashi përmend Floririn? Jo, e kam tek, po kam tek hekri më shumë që se palestra të bën hekur, por ndoshta duke u përgatitur edhe për protestat që opozita ka thirrur për së shpejti, por që ka vendosur një video anti duke u palestruar. Po pantallonat që i kanë ngritur është lart. Nuk e kisha mënyrë. Është mënyra e tij për të qenë i fortë. Gjendi tash. Duket vaksia do filmat me mafiozë. Ke parasysh të filmat me Robert De Niro në vitet 80 që janë këta italianët e New Yorkut gjithëbësh me tuta ashtu. Robert De Niro. Sa vash me moshën shkon deri këtu. Shkeni ju. Okej, kemi telefonatën na thon, leta dëgjojmë na se ç'ndodh. Ja, një sekund. Hello, ho. Telefonata. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Telefonata. 1, 2, 3, 4. Se pas kemi jo, na bën jo. Për më bërë një shikon që është herët. Kemi. Ja, okay. Një sekund, një sekund. Je ke këshu. Unë është tish. Magarena. Ja, Magarena në Vjana shmu. Kënë së legriot. Your call has been forwarded to voicemail. Voicemail. Hey, more të këtëshoni në voicemail. A do një fitoni 50 euro për t'i shpenzuar dhe Flower Store, po apo jo. Ndoshta po, ndoshta jo. Jo, salaj. Fezo, mirë mëngjes. Kënë nga ta rruqë që kemi sjash. Do nga dali dikush atje në telefon. Shkon kurenza. Ndë që ka dhe përgjigjin e sakt. Këshim për të rekrutime. Tani. 1 zile. Oh! Në fu të karigës, më falje. Kërgoj falje karigës. Më falje që këmur. 3 muaj. Ani. Alo. Alo, mirë mëngjes. Yes. Si e? Mirë dukesh, po sa po je zgjuar apo çfarë? Jo, e po bëjmë gatë për shkuar në punë. Okej, okay, çfarë punë bën? Ekonomist. Ti ke dërguar një mesazh dhe është një mesazh i sakt në lojën tonë. Kishim argjendin, arin, mërkurin dhe bakrin. Cili është i paftuari? Ora, po ti kush je ai? Mërkuri. Po pse mërkuri, zotri? Nuk është metal në fakt, po është i lëngshëm. Është i lëngshëm, të tjerët nuk janë. Është një metal i lëngshëm në temperaturë dome. Tani, po ti kush je? Unë quhem Arben. Arben. Arben, nuk duhet thua emrin, duhet thua i paftuar. Arben, gjithë mirat, faleminderit. Ikum. Okej, do të provojmë me një tjetër, do të provojmë një rezervë pastaj. Pse lodhe kaq shumë Arben? Po pse lodhe Arben? Ne kemi thënë që duhet thua i paftuari, bra. U dojsh për pak. Gjithsesi, po. Po do të bësh me mërkurë ashtu po. Mërkuri që vendet e zhiva, janë se kemi një telefonat tjetër, për në thënë ata. Nuk e ti pëse o mërzita. Pëse o mërzita. Pëse dita një. Tu të thot i paftuari, pra kjusht. Me qënë se përmënd e zhivën, e di se si ullje temperatura në një termometer me zhiv. Jo, nuk e shkund me dorë, e fut një qërapet e gjatë, termometrin, e zëmë se temperatura është 37 ose 38, okay. E rotullon atë qërapen, këshu. Në kurën zjerë, pasaj e ke Karen, si shduhet. Pra duhet të shkosh në domë. Që ka sport olimpike? Shkosh të sirtari. E tregon të një farmacista. Djerë është një qërape. Një qërape të gjatë, futër më metrë aty, rotullon shumë. Ke vetëm shkutra, pasaj duhet të hapësh levatriqën. Pa, të është ngrot. Brënda qërape, si ure. Ta që një me që farmacista e dhe. Është termometri ky? Po. Shkunde këshu? Po të del krau më Blendi. Po të del krau. Po të del krau. Do të çorave në gjatë. Nuk do të del. Tik. Si balle. Ja shikojmë çfarë është tani. Po. Do të toni kur i pyesim po ti kush je, do të thuash i paftuari. E moje. Mos jep ndihmë, more. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si u vile? Alo. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Ju jeni Zana? Përshëndetje. Zana, ke porositur dy shishe qumësht? Jo. Nuk është, jo. I ka rënë nga bim. O, nuk je Zana, po kush je? Amelda. Po jo, nuk duhet të thuash këtë. I paftuari. Shtë a gjeti, moj Zana. Amelda, sa për i zgjuar?
Alo. Iku da Melda. Iku da Melda. Po këto shishe të qumshit ku ti çoj? Unë nuk e di. Po ti. Ato shishe të qumshit bëj qumshtar. Bëj njerëz të lëmsh. Pastuari, pastuari. Pastuari, bra, i pastuari. Loj qumshi iku. Iku vaka e gushtin Amelda. Shumë mirë, shumë mirë. Amelda, më në fund nuk e tua, po. Si t'ja bëjmë, do shkojmë në rezervë tjetër, kemi një rezervë. Mirë. Amelda, t'falenderojmë. Ciao, gjithë mirë. Kalofsh bukur. Kalofsh bukur. Na duhet dikush, edhe ne ju ndjekim. Këmba këmbës, por kur bëjmë pyetjen kleçk, është po ti kush je? Kush je më kaq? Ti thua i paftuar ose e paftuar, varet se kush je vërtet. Pastaj mund të njihemi sa të doni. Po më von, më thaj. Ne flisni për veten pa fund. Edhe qumshin, jo vetëm të dy asillim, po të fusim një çorape të gjatë qumshin tuaj dhe do ta tundim. Sa të bëjmë gjatë. Pak, të lutem. Tani e di si rritet temperatura e termometrit, e fërkon me lesh. Po, gjem lesh tani të fërkojmë termometrin. Ktu e rrisnim ne në shkollë. O Teda. Kto e bënin që të që ti thoshin syshe që jam me temperaturë. Fërkon të jaketa. Ti gjeni vetë ngon. Ç'a kemi, ç'a ke? Me me lesh ç'ke? Tani ke pasi të lesh. Të kërkosh lesh në për shtëpi, ke pasi që 30 temperaturë. Jo, jo lesh, lesh. Merr delen. Merr delen. E vën në ose merr një çik bar edhe ja zgjat delen si të vi delja vet. Pastaj ti fërkon të delje. Kështu. Ose një bluzë. Ne vetë delës botikush. Se një bluzë leshi. Gjithsesi. Delja ba. Ka dhe një mënyrë tjetër, se ka shkencë gjëja, me që jemi të shkencë atë një me këto. Ha shkuncë, po që atua më vërë. Ha shkuncë, pra, ha për të rritur temperaturën vërtet. Ose patate, të pa pjekur. Na dëgjojnë të fëmijët. Fëmijët, e lutëm së është orë 8:10 dhe janë rrugës për në shkollë, ndoshtë. Mos ha një shkuncë. Një gotë me ujë, shkumës. Jo. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si je? Mirë. Mirë fare. A ke dele? Jo, kishim një termometër. Shi pyetje drejt më tek. Ke apo s'ke dele? Çik termometrin. Mund të ke dele më? Nuk ke dele. Varet ku jeton. Jo, nuk ka dele. Okej, shumë mirë. A ke fir ndonjëherë ujë me shkumës për të ngritur temperatura që të mungosh në shkollë? Asnjëherë. Duket që ke qenë ekselent. Atëherë, opsionet ishin argjendi, ari, mërkuri dhe bakri. Cili është i paftuari nga këto? Mërkuri. Mërkuri, dhe pse? Sepse nuk përcjell energji. Nuk përcjell energji. Okej, mirë, po e quajmë. Po e quajmë dëgjon. Sepse është varet kush je. Metali i lëngshëm. Varet kush je. Po, dikush që shkruajta mërkuri është planet, të tjerët janë metale. Po gjithsesi, tani, jo, e mora në mërkuri si metal, jo si pra, jo, metalësh, je në rregull me këtë pjesën, por nuk jam i sigurt që përcjell apo nuk përcjell energji, po e di që të gjithë janë të ngurtë kurse ky është i lëngshëm në temperaturë dhome. Tani pyetja është, ti kush je? Unë jam kastrioti nga Tirana. Aaaa, kastriot. Po çfarë mor burr? E treta kjo. U lodha, shiko, ne nuk i paguajmë për kaq shumë punë ata aty mbrapa. Morën telefon katër vetëm. Operator telefonik. Nuk e di, tash do ta bëjmë rekrutimin se iku koha.